Gjatë këtij sezoni veror, Ylli Limani ka qenë shumë I ngarkuar, edhe me projekte të reja, por edhe me koncerte muzikore. Një e papritur ka ndodhur së fundmi, teksa po performonte në një nga koncertet e tij në ambient të hapur, një incident ka ndodhur me këngëtarin Ylli Limani. Gjatë kohës që ai këndon, në skenë del flak nga aparatet që përdoren për efekte skenike. Mirë po këngëtari I qëndron shumë afër në momentin që aparati erupton, po ai arrin të ikë. Video nga momenti e kanë dar vetë këngëtarin në Instagram ku shkruan, shpëtuam.